Deputetja e Bashkimit Demokratik për Integrim Ermira Mehmeti, e cila para pak muajsh publikisht kërkonte reforma brenda partisë që ajo i takon që nga themelimi i saj, duke shkruar se asnjë funksion politik nuk është i përjetshëm e më së paku funksioni ministrit. Prandaj është koha për të bërë reforma tani. Kësaj radhe, ajo ka adresuar kritikat të ashpra në drejtim të bashkëpartiakut të saj, Artan Grubi, duke e quajtur atë si huligan dhe nxitës i konflikteve, dhe si njëri ndër fajtorët kryesor për rënimin autoritetit të kryetarit të kësaj partie, Ali Ahmeti. Të përjetshmit dhe dështakët që kanë kapur Bashkimin Demokratik për Integrim, nga brënda kanë nisur fushatën për të mëheshtur dhe diskredituar muan. Qëllimi i tyre është që të shmangen reformave dhe të ndërtojnë një realitet të rrejshëm lidhur me Bashkimin Demokratik për Integrim, por mbi të gjitha, qëllimi i tyre është që të mërënojnë kredibilitetin muan. Për fat të keq që në Bashkimin Demokratik për Integrim nuk po bëhen reforma, por po porositen goditje në media për të mëheshtur dhe diskredituar. Kështu ndodhë rëndon kur korruptohen idealet dhe kur dështaket shihen pas kredibilitetit të liderit të partisë. Për një gjë nuk kanë dilemë, rënimi autoritetit Ali Ahmetit dhe Bashkimi Demokratik për Integrim, nisi që kur zotri Selfie, si që quan ajo Artan Grubin, u imponua në strukturë, sepse një huligan di të bëj vetëm huligani dhe nxitësin e konflikteve, qoftë në stadium apo i veshur me petkun e politikës, shkruan Ermira Mehmeti në profilin e saj zyrtar të Facebookut.